Podonimena u përshëndet, selam aleikum, mirë se erdhët, se kemi me lexu Jasinin edhe pesë rrymëta dhe Aleikum selam. Aleikum selam, zonja e nderuar, Hoxhanisha e nderuar Ikbale. Faleminderit. Aleikum Un selam. jam një vlla i cili 20 vjet kam qenë vehabizëm, kam marrë dhe shkollën për hoxh dhe kam qenë edhe 8 vjet imam xhamie në Tiranë. Po ashtu, elhamdulillah, falenderoj Zotin prej të mirave që na ka dhënë, që na ka qelë syt me dritën me nurin e Ehli Bejtit, alehim selam, dhe ju zonjë nderuar jeni bërë sebeb për nusën time, dhe Sheikh Kemal El Hajderi është bërë sebeb për mua. Dhe Sheikh Kemal Hajderi, është bërë sebeb për mua, ndërsa ju jeni bërë sebeb për bashortën time. Që me jetë rrugën e Elibetit. Oh, mashallah, elhamdulillah, Alhamdulillah. Dhe desha të thoja që po dëgjoja çfarë disa gjëra për disa hoxhallar apo disa fjalë, edhe unë vetë kam qenë vehabizëm edhe bile kur e shikoja një njeri që ishte shia, vehabizmi është aq i vështirë, aq i rëndë, sa që kur shikoja një person shia, thoisha audhu billahi minash shaitani rrajim, u largoja. Porse, kur nuk i shaja dhe nuk i ofendoja. Kurse këta, si ku për të gjosha që parë për qështin tate, për disa hoxalar, që kanë folë fjalë që paqin hijen e tyre, ja Rabbi, se si kanë folë, unë nuk e kuptoj, sepse edhe vetë që kam qenë vehabizëm, pavarësisht se vehabizmi është shumë i egrë, por unë flas për veten time, nuk kam shar as hoxhallar, as shia me shajt apo me shpif këto lloj gjërash. Unë nuk e di si a e kanë frikë Zotin Xhele Xhelaluhu. Jo, po edhe kur keni qenë në vehabizëm, ju ehli bejti nuk hynë në zemrat e papastërt. Në zemrat ku kanë urrejtje, ehli bejti definitivisht nuk hynë aty. Sepse jezidi dhe pasorësit e ti deri sot, ata kanë plot urrejtje ndaj ehli bejti. Prandaj juve, ju ka, jo Kemal Hajdari, ta shpredi djetari ma, që është Kemal Hajdari, që është me mjekër, se i, Po, do me po. thënë, prandaj ju keni qenë në vehabizm, po keni qenë pjur, i pastër me shpirt dhe me zemër, andaj ju ka hy e hlibejti. Këto vetë zotin do të me Allahu përmë. ju shpërblet, motër nderuar. Edhe nusja ime kur dëgjonte në fillim ato ligjëratat të juaja në YouTube, kishte një kënaqësi shumë të veçantë dhe shpesh herë më pyeste dhe më thoshte, mua më thoshte, o burrim, thoshte, kjo më duket se ka një diçka të drejtë, thoshte, që ne se dim. Unë i thosha, leje me gruj her leje. Po jo, thoshte, se ka diçka që unë e ndjej ka një diçka të drejtë. Dhe me të njëjtën kohë, do me thënë, ajo ju dëgjonte ju, unë Kemal El Hajderin dhe alhamdulillah, të dy burë gru, kemi fillu me ndjek rrugën e Ilipetit, alejim selam. Motër e ndërruar, unë kam parë dhe shumë komente, të këqija, komente të ndyta, më falë për shprejnë të ndyta, unë nuk e di, ka njerës që shkruin këshu, edhe nëse janë vehabista, edhe nëse je vehabi, ku e ke të drejtë ti të shash, sidomos të shash një femër, sidomos një femër, ti një burë nuk e shan dot, një tuaj nuk e shan dot, unë nuk e di se ti kam Një parë disa nën, komente shumë të rënda. se ti kur e shon një nën, e ke shajti komplet familjen asaj, fëmijët e mi sa herë janë pa të dështuar. Një grua, grua e burrit, se vetëm femër është më ndryshe kur je një person vetë, po kur ta shon një nën, kur ta shon një grua, kur ta shon një gjyshe, si ka mundi një pijim nesër mas nesër kur ta ndinë që qëshja kanë qajtë gjyshën. Kja me kjo uretje, po, sa për duhet me bo, në Shumë. basket patëm surja Jasin, pan,
Gjithmonë misionarët dhe Po, predikuesit e fesë janë po. shajt e janë pyrë. Kështu që kjo, ajeti 28, sot e kemi pasur, Surja Jasin, thot kjo që ndodhë, thot është një ngushëllim për ata të cilët janë të fyerë dhe të sharë, edhe është kritik për ata të cilët fyej, se thot, përveç shkatrimit që do ta keni në këtë botë, e kam ligjëratën në YouTube, është ashtu Dolladu, që kam Po. vajtë sot, përveç shkatrimit, do të keni takim me ne, me Zotin. E vetëm që kjo ajeti, Kuranori Surës Jasin, neve si misionarë, është shumë punë e vështirë, drejtë me thanë, unë deri para se me hynë burg edhe para se me ndru djali jetë, e kom pas një frikë, kom thënë, o Zot, po du me të regu një hak, po frikohëm bre, fëmija kënina, djali madh, ka qeni martum, e ka pas familjen, islamofobia, nusën shumë të mirë, shumë të edukume, shumë të shkollume, doktoresh, po ndikon të ato propaganda të sen, kështu që i tha mune, okej, bre, ofendoni i këbale Berisha, hëtuti, po mendone bre se jam nane dikuj, mos u kapni për i këbalën, kapni për fjallët që une i flas, e jo, po si do qoftë, Motër e unë jam e nderuar, gjendur që të motër e mund me të nderuar, hapë. ju nuk keni dalë e humbur se unë falenderoj Zotin që 5 fëmijët e mi ndjekin ehlibetin dhe sebepi juaj, nona e fëmijëve të mi ja ka treguar ehlibetin dhe ju jeni sebep dhe jeni fituar dhe nuk jeni e humbur. Zoti ju shtoft mirësitë, gjithë të mirat ty, bashortit tënd dhe Pasha Allahun është një mirësi e madhe për familjen time, që ju jeni për sebe për bashortën time dhe fëmijët e mi ndjekim e hlibetin. Selamu alaikum, rahmetullahi, wa barakatuhu, Allahu ju begatoft me të mira. Shumë faleminderit, po më duket se krejt vujtjet e mia që i kom pas për qëto 3-4 vite, sot janë shëru. Shumë faleminderit, të fala zonjës, O, të shenja fala jote, të fmive, shukur, bravo. juaj. Faleminderit shumë. Në ekran. Faleminderit shumë natën e mirë. Skëndet, skëndet. Të nderuar miqë, më nuk kam fuqi më shumë, sepse kjo zotria me këto, mos themi lavdata, estagfirullah, ne jemi një hiq në krahas asaj çfarë duhet të jemi, por normal që kemi peripeci, kemi pas dhe do të kemi deri në frymën e fundit, sepse nuk është lehtë ta ti thresh, ja do tabu tema, ja do teza, ja do mendime, ja do ti bjen në një popull, ja do njohuri të reja që janë marrëdhënësore, pra që është ehlibejti, edhe nuk është lehtë që njerëzve t'ja predikon një gjë të re në mesin e 99% të popullatës të cilët kanë besu deri dje në atë mënyrë. Kështu që kur ndëgjoj këto fjalët që dikush pas këmë bo sebep, se Zoti qënë sebep, se unë kërgjës jam edhe unë jam mëkatare, nuk jam perfekte, por sa do kudo këto fjalët, kur e pashë një grua, ka mund më uzu për fjalëve të mija, për jatë një diturive të vogla dhe familja ti, që prej sot më jem shëru plak edhe falenderoj Zotit që ju kam, ju dua të gjithve në emër të Allahit, si vllaznit e mi, si motrat e mija,